Të kishte kaluar ai limitet. Të kishte kaluar ai limitet. Zemra. Ja ka kalu limitin. O zemra ja ka kalu limitin. Asaj i thoshte. Asaj. Ja ka kalu limitin. Asaj i thoshte. E ka kalu limitin. Ti nuk ja afrohesh as gishti i vogël të këmbës. E kaloi limitin për shembull. E kupton çfarë thoshte? Zemra, e kaloi limitin. E di, e di ti këtë. E kaloi limitin, oj zemër. Mbajti përgjegjësi për atë që bëri. A di ku loja? Loja është ai që ta ka bo ty. Aman neve nuk kemi bërë. Dëgjo, neve morëm vendim. E duam njëri tjetrin, do rrim bashkë. E morëm vendimin, jo si puna juaj, që mbani publikun pezull. Unë, unë s'jam shku me tjetër. Lat, nam, laj, tha, një muhabet keni. Unë kam pas gabime ke shkuptime. Me muaj të tërë, një muhabet keni. Na keni lodhur o zemra. Na keni lodhur. Edhe ju neve vallai na keni lodhur. Pa shaka edhe neve. Tash ti je ka qëndroni bashkë po dani me gjujtë tjetër kujna për çka me fitu në nivel finale. Zemër, vonë. Kjo është, dhe kjo është një marrëdhënie e shëndetshme. Kjo është një marrëdhënie e shëndetshme, jo si puna juaj, po e shëndetshme. Po, e E shëndetshme. Jo si puna jote që një gocë po kërkonte të darkonte me shoqet e saja s'e ke lënë rehat një sekond. Ai toksik je ti. Po mo zemër, po. Po, edhe nuk është normale ajo sjellje që ti ke me vajzat. Nuk e di çfarë lloj mentaliteti ke ti. Nuk është normale. Ti i ke të gjitha për sy faqe për po. Prime, të tjera, bazën, ti ke ti ke me pengu me pengu juve. Ti ke një farë urrejtje ndaj femrave të paparë. Ti ke një urrejtje ndaj femrave të paparë, po të them. Urrejtje? Po, po urrejtje. Urrejtje. Do t'i shkelësh me këmbë. Atë po bën. Jo, po shkel veten. Po, jo unë. Kush po shkel veten? Po veten jo. Rizata sa kishte ardhur? Sa kishte ardhur? Keni jeni munduar me se s'bën ta nxirrni si vajza më e keqe në botë. Jo, e ka nxjerr veten.